Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, kam sjell recetën e një ëmbëlsire shumë të veçantë, kam përgatit cheesecake kadaev, cili përgatitet me një krem me një shije unike nga vishnja. Besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shef një video në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Në fillim fërgojmë kadaevin. Këtu kam 200 gram me kadaev të verë, ose mund të përdorni nga ato të marketeve që është i pjekur. Mirë po, mua më qëlloj kjo në shtëpi dhe do e përgatis me këtë lloj të kadaifit, kurse ju mund të përgatisni me çfarë do lloj kadaifit. Këtu në tigan kam dikon rreth 110 gram me gjall. Ju mund të shtoni dhe margarin, varësisht se si doni të përshtatni recetës, dhe i si zjarin në temperaturë mesatare shkrim gjallëpin. Pasi kam bërë shkrirjen e gjallëpit, ta shëhedhi kadaifin. Dhe kadaifin do e fërgoj dikon për 3-14 minuta, duke e përzier vazhdimisht, temperaturë mesatare gjeri sa kadaifi fillon që të skuqe. Do vazhdimisht duhet bëhet përzierja. Pasi kadaif e shftohur plotësisht, atëherë përgatisim shërbetin. Për këtë kadaif na nevojiten një gotë e gjysmë nga 200 ml shë gotat me sheqer dhe një gotë 200 ml shë me ujë. Dhe i zim zjarën dhe në temperaturë mesatare, zim shërbetin duke përzier vazhdimisht gjeri ai sa të filloj të vdojë. Shërbeti ka fillu që të vlojë, atëherë ulim temperaturën me stultës dhe të mesmës dhe e zijem për 10 minuta tjera. Pas 10 minuta zirje, shërbeti është gati, e largojmë nga zjarri që t'ja hedhim kadaifit. Dhe shërbetin voltën dhe t'ja hedhim kadaifit, kadaifi është i ftoftë, kurse shërbeti është voltën dhe. Kështu munduhem që ta përhapi mirë në përgjithë si përfaqen. Pak në anë të lukës dhe e rrafshoj për sëri. Dhe lo, pasi kadaifi është ftohur, ne përgatisim kremin. Morim një tenxhere të llojit që nuk nxehet, pra përgatisim në fillim kremin e parë. E shtoj 1 litër qumsht tek tenxherja. Shtojm 2 të verdha të vezës. Dhe masën e përzim me një tel kuzhine që vezët të përhapen në përgjithë qumshtin. Kemi përzirë mirë masën, tash e shtojm 7 lugë gjelle me sheqer, ose sheqer mund t'i shtoni sipas dëshirës. 3 lugë gjelle me nesheste, 4 lugë gjelle me mirë, e përzim kështu në fillim masën mirë, që nesheste dhe mirë mos ngele të opa, besoj se është mirë, dhe i zizjarin dhe në temperaturë mesatare, e zi masën, kështu duke e përzijer vazhdimisht, gjera jo sa të troshët. Kremi ka fillu që të vloj një kosisht dhe të troshët, ta shepikim zjarin dhe lojnë kështu në zjarë të vdekur. Për këtë lojtë të kremit na nevojitët dhe 200 gram me djath të bukë apo mascarpone. Unë kam 2 paketime nga 100 gramshe dhe kështu dhe jashtoj të dyja. Mundeni dhe mascarpone ose djath të bukë që fardulloj. I ndimon që të bëhet më e fortë kremi. Shtojmë dhe paketimin tjetër. Vërtet, do fitojmë një ëmbëlsirë shumë të mirë. Të sheshme, t'ja vlen me provu këtë lloj të ëmbëlsirës. Dhe masën tash e përzijmë kështu tek zjarri i nxehur dhe e lojmë rreth 1 minutë. Gjeri sa djathi të shkrihet e kremi, duke e përzijer vazhdimisht.
Kemi fitu një mos homogjene dhe kremin e largujmë nga zjarri që t'ja hedhin kadaitit sepër. Dhe kështu voltën zat hedhin kremin sepër, bi kadaifin e ftohur, mundruhem ta kaloj gjithë mosën. Shmosën e rafshoj pak, në anë të një luge, e të bëhet trashësia nga të gjithë anët e një, mos të ngejle dikon, me hol dikon me trash, pak e tundin të pësime kështu, që të bëhet rafshin një mirë i mosës, dhe e lojnë kështu që s'ke kadaifin, gjeri sa ta përgaditin kremin nga vishnja. Tash përgadisim kremin e dytë, për kremin e dytë na duhet një paketim me vishnje të ngrira. E shtojmë kështu në tenxhere. Mund të përdorim dhe vishnje kompot, si që është një kavanoz, dhe nuk nevojitet që të shtohet ujë, kurse të ngrirave do ja shtoj dikon rreth 170 ml me ujë. Shtoj 2 lugë gjelle me nesheste, 5 lugë gjelle me sheqer, dhe zi zjarin dhe në temperaturë mesatare, e zi kështu mosën, duke e përzirë vazhdimisht gjera jo sa të trashët. Kremi prej vishnjës ka fillu që të bloj, është trashu mjaftushëm, ka një aromë, jashtëzakonisht të sheshme, e zin rreth 2 minutave tjerë nga momenti që fillon të vloj duke e përzier kështu vazhdimisht. Dhe kremi nga vishnja është gati, e largojmë nga zjarri. Tash mbi kremin e parë hedhë kremin e dytë, vetëm se mundohem ta përhapi mirë në përgjithësi përfaqe. Kështu t'ja bëj trashësinë e njëjtë. Dhe në anë të lugës e rafshojmë kështu lehtë mosën. Ndohem që t'i përhapi vishnët mirë. Ka një rumë jashtëzakonisht mirë. Kremi i dytë. Besoj se është mirë, dhe që s'ke kadaifin e lojnë që të ftohet një orë në ambient dhome dhe më pas e fusim në frigorifer. Sa më gjatë që rrinë në frigorifer, aq më i mirë do bëhet, unë do e lojnë të qëndroj rrët një note. Dhe që s'ke kadaif është gati, ja kam larguar folijen, ta shema një thikë dhe kështo doj qoshët. Nga tepsinja, një thikë të holë, në shme përshtatshme. E kur të tja largojmë, qoshe tepsijës, mos t'i prishet forma. Nësoj së shmirë, ta shbëjmë hapja në tepsijës. Ka dalë shumë mirë, në shumë kujtejës, nga largojmë. Dhe cheesecake kadaif është gati për konsumim, ta ndojmë dhe një pjesë dhe ta shifni se si ka dalë. Të gjithë ju adhurues të cheesecake-ut, asnjëherë nuk keni mendruar këtë recetë të cheesecake kadaif, se vërtet është shumë e sheshme. Një shije unike është i llojit të cheesecake-ut. Ja dhe si duke që s'kej kada e, ta ndojmë pak dhe ta shifmi se si ka dalë, pra kada ifi ka qëndru i fort, nuk është zbutur as pak, besoj se ka një shije të mrekullueshme ashtu si që ka dhe pomjen, gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë që s'kej kada e, ju bëftë mirë, ju falimderit që ndoni ku vazhdimisht për recetat e mija, jepni komentet bukura, mirëmbëjtje nga Sofra Shqiptare deri në recetën e radhës.